Sheila Bertropin. Mishi është burim kryesor i hekurit. Hekuri është një përbërës shumë i rëndësishëm për trupin e njeriut. Mishi i shtazve dhe mishi i shpendve. Proteinat e kafshve konsiderohen si shumë të rëndësishme. Është transmetuar se Ali ibn Ebi Talib ka thënë: "Ngrënia e mishit pastron gjyrën e njerëzve, rrit karakterin e mirë të individit." Në një thënie tjetër të tij veçohet një aspekt tjetër: "Ngrënia e mishit 40 ditë radhazi ngurtëzon zemrën." Mishi është një burim shumë i mirë i vitaminës B12, që është esenciale për ruajtjen e qelizave nervore. Sipas Ibn Kaimit, mishi më i mirë i kafshëve është mishi që është më afër estrave. Pjesa e sipërme e djathtë e kofshës është më shëndosh dhe më lehtë për lukthin sesa pjesa tjetër. E jo vetëm kaq. Mishi është i përbërë edhe nga zinku edhe selenin, të cilat janë shumë të rëndësishme për shëndetin e njerëzve. Këshilla për shpirtin. Për mendja e Allahut. Ky është një lloj tjetër i meditimit, që ka një efekt në shtimin e përqendrimit tuaj. Zgjidh një fjalë ose një shprehje që ju bën të ndiheni mirë kur ta thoni. Meditimi mund të jetë pasiv, pra që vetëm t'ju ndihmoj të relaksoheni dhe të qetësoni mendjen. Por shfrytëzojeni gjendjen e relaksuar mendore që ka ardhur si rezultat i formës pasive të meditimit. Ulu në një pozitë relaksuar, mbylli sytë, merr frymëlirisht dhe rregullisht me hund çdo herë që e lëshon frymën. Përsëritje një fjali ose një shprehje dhe mundohu të largosh ndonjë mendim jo të mirë nga mendja juaj. Allahu na nxit të gjejmë kohë gjatë jetës sonë plot angazhime për këtë vepër të adhurimit. O ju që besuat, as pasuria juaj, as fëmijët tuaj të mos u shmangen prej adhurimit të Allahut. E kush bën ashtu, të tillët janë ata të humburit. Përmendja e Allahut nuk ka nevojë për kohë ose vend të veçantë. Ajo është një prej akteve më të larta të adhurimit, edhe pse duhet të përmbushësh tri kushte të rëndësishme. Së pari, ajo duhet të kryhet me qëllim të afrimit e Allahu. Së dyti, duhet të kryhet sa më shpesh. E jo vetëm kaq, përmendja e Allahut ringjall zemrën. Ibn Tejmije ka thënë: "Përmendja e Allahut është sikur uji për peshkun. Imagjinoje se si do të jenë peshqit nëse dalin nga uji." I dërguari alayhis salam ka thënë: "Mos bisedoni shumë pa përmendur Allahun, pasi biseda e kot me tepric. Pa përmendjen e Allahut i forcon zemrat. Ata që kanë zemra të forta dhe të pamëshirshme janë më së largu prej Allahut." Këshilla për trurin. Si ka mundësi që kujtimi i vdekjes të më bëj të lumtur? Patjetër se do të ndihmoj. Kjo natyrisht nuk është një ftesë për depresion dhe mërzitje, as nuk është këshill e zymt që favorizon pesimizmin dhe pasivitetin. Është vetëm një përkujtues për një fakt absolut. Një fakt të cilin të gjithë kemi prirje të harojmë, e derisa jemi të zhytur në këtë botë kalimtare dhe mashtruese, dhe jemi mashtruar nga stolit e saj më gjepsëse. Ne të gjithë jemi vetëm një frymëmarrje larg vdekjes. Ne zakonisht nuk e kujtojmë atë dhe nuk na e pëlqen të na e kujtojnë. Gazeli, më i vjetri, i ndau njerëzit në tri klasa. Ata
që janë dhënë pas botës, ata që pendohen dhe ata që ja kanë dorëzuar veten Allahut. Në klasën e llojit të tretë, bëjmë pjesë ata që janë të përkushtuar ndaj Allahut, ata që gjithmonë e kujtojnë vdekjen, pasi duan të takohen me të dashurit. Një person i tillë pret me padurim të jetojë në fqinjësi të Allahut. Kujtimi i vdekjes i mban të distancuar nga dëshirat e rreme për dynjan dhe i nxit të punojnë dhe të kryejnë vepra të mira me qëllim që të përgatiten për botën tjetër. I dërguari alayhi salam ka thënë: "Kujtojeni vdekjen shpesh, sepse ajo është shkatërues i kënaqësive."